në ndishtni në kanalin të në Youtube duke bërë subscribe. Pas 7 jafë në koma, 58 vjeqari zjohet duke që ditur familjen, doktorët dhe shërbimin funeral. Jo të gjdo person mund të anulloj funeralin e ti të vdekjes, por ja që ndodhë mrekulia, një 58 vjeqar ra në koma për 7 jafë dhe mikët i kishën thënë që jetë ati ishte drejt fundit, dhe shanset për të dal nga koma ishin të pakta. Familia e pranoi këtë me dhimbje dhe filloi të organizonte funeralin e tij. Kështu familja ra dakord për një datë për të hequr aparaturën, por atë ditë Williams u zgjuar mrekullisht duke manitur të gjithë familjen si edhe mjekët. Transmeton Shikopik News. Gruaja e tij u shpreh Ne kishim planifikuar për të fikur aparaturat të cilat e mbanin gjallë por pa pritura i filoj të përmende, neve në thanë mjekët që nuk ka më mundësi për të dhe bëvë në gati për funeralin e ti. Kjo ishte një mrekuli. Pas zimit nga koma, telefonuam dhe agjensin e funeralit për të anulluar gjithka, por ata nuk e besonin që William si shpëtoj nga vdekja. Gjendja e 58 djeqarit është duke u rikuperuar dhe tashmë a i gjendit pran familjes. Jo zëher, fjalla e mjekut është sakt, lindja dhe vdekja janë kompetenca të zotit të botëve. Për më shumë, klikoni në video të reja.